Shikues nderuar, ju përshëndes, unë jam Gjoj Malësia dhe ky është edicioni informativ i mesditës. Këshilli i lartë i emërimeve në drejtësi do të mblidhet sot për herë të parë që prej largimit të ardhan Dvoranit. Kolegja Keti Banushi do të na njohë me agjendën e mbledhjes së këtij institucioni. Keti, të përshëndes, çfarë pritet ndodh ditën e sotme? Përshëndetje Gjoj, atëherë pas afro 3 muajsh mblidhet Këshilli i emërimeve në drejtësi, gjithsesi duhet thënë që tashmë në krye të Këshillit të emërimeve në drejtësi nuk është më Ardian Dvorani, i cili është larguar nga gjykata e lartë, por është Vitore Tusha, pra postin e kryetarit e merr nën kryetaria që është Vitore Tusha dhe njëkohësisht anëtare e gjykatës kushtetuese. Pritet që në rend të ditës agenda ka rekomandimet e Komisionit të Venecias, pasi kemi një sër rekomandimesh që janë kryesisht për emërimin e anëtarëve të gjykatës kushtetuese, ndërkohë që është në fazë proceduriale dhe për zgjedhja e kandidaturave. Duhet thënë që është hapur një vend vakant që është ai Besnik Muçit, një ish anëtar i gjykatës kushtetuese i cili i zgjedhur nga presidenti, i cili u shkarkua nga vetinku, ndërkohë që ka disa kandidat, pra presidenti ka çuar KED-s një listë me kandidatë të tjerë të personave që kandidojnë për këtë postin e anëtarit të gjykatës kushtetuese. Këshilli i emërimeve në drejtësi në këtë rast funksionon edhe si një lloj vetingu, pra çdo kandidaturë përzihet prej tyre dhe i bëhet një veting, pra shikohet, shqyrtohet dhe të gjitha të dhënat i çohet institucioneve informacion për kërkesat që kanë anëtarët e KED-s dhe të gjitha këto informacione mblidhen në Këshillin e emërimeve në drejtësi, diskutohen dhe e cili bën më pas renditjen. Pra janë procedura të mbetura ende në mes për shkak të pandemisë, pasi për afro 3 muaj nuk u mblodh Këshilli i emërimeve në drejtësi dhe pasi por një arsye tjetër ishte edhe konflikti me kryetarin e KED-s Ardian Dvorani, pasi dihet që presidenti i Republikës i kërkoi Këshillit Lartë Gjyqësor të konstatonte mbarimin e mandatit të zotit Dvorani dhe një procedurë që nisi dhe përfundoi për afro 3 muaj nga kërkesa e presidentit, ndërkohë që në letrën shpjeguese që zoti Dvorani i kishte paraqitur nën kryetares ku i kërkonte dhe që të mblidhej Këshilli i emërimeve në drejtësi, e sqaronte faktin që nuk e kishte thirrur mblidhjen e KED-s, pasi në ato kushte ku Këshilli Lartë Gjyqësor po merrej me shurtimin është apo jo në mandat zyrtar zoti Dvorani, atëherë ishte e pamundur dhe çdo vendim i tij mund të ishte i ankemueshëm. Pra që pas letrës që Dvorani, pra afro një javë më parë, Dvorani i dërgoi një letër nën kryetares ku ai deklaronte, pranonte vendimin e KLG-s, pavarësisht se kemi një vendim që nuk është zbardhur ende, pra dhe zoti Dvorani nuk ka bërë procedurën nëse do ta ankimoj këtë vendim, pasi KLG-ja nuk e ka zbardhur si vendim, por gjithsesi KED-ja mblidhet sot nga nën kryetaria por zoti Dvorani është përsërisht pjesë e KED-s, pra është një antar i thjeshtë i saj. Po qartë, Keti, faleminderit për detajet. Faleminderit juve. Po të ecim më tej nga Golemi, ku ka nisur mëngjesin e takimeve me biznesmen dhe pronar baresh, kreu i PD-s Basha tha se ekonomia është në krizën më të madhe në 8 vite, referuar kështu edhe deklaratës nga dhoma amerikane e tregtisë. Duke akuzuar qeverinë se po jep leje ndërtimin Bregdet, Basha bëri me dije se me të ardhurën qeveri do të anullojë të gjitha ato leje abuzive të dhëna një vit përpara zgjedhjeve. Duke parandjer largimin, kanë filluar të firmosin kuturu lloj leje zhvillimore, duke shkatruar Bregdetin, duke dhënë klientëve të vet leje mbi leje e leje të reja. Përfitoj nga rasti këtu në Golem, të bëjt ditur qytetarëve shqiptar, se asnjë prej vendimeve të marra 12 muaj para zgjedhjeve të ardhshme parlamentare, kurdo që janë ato, nuk do të njihet nga qeveria ime pa ju nënshtruar një procesi transparence për të parë ligjshmërinë e vendimeve të marra. Ndaj bëj thirrje çdo biznesmeni apo akoma më keq sekserve dhe pseudo biznesmenëve, mos të gënjej njerëzit kot, mos të ushqejnë ëndrat që ushqejnë sa herë vjen tranzicioni, sa herë që vjen rotacioni i pushtetit, që një qeveri e nikje t'i kapin çati kapin, sepse çdo vendim i marr 12 muaj para zgjedhjeve parlamentare, qoftë vendim qeverie, qoftë vendim i Këshillit të Rregullimit të Territorit, si ato që kaluan në 2 javëshin e parë të qershorit. Qoftë vendimet e parlamentit apo pseudo parlamentit do t'i nënshtrohen një rishikimi të plot, transparent për të parë ligjshmërinë dhe për të parë përputhjen me interesin publik.
37 persona shqiptar dhe italian kanë rënë në prangat e policisë pas një superaksionit përbashkët autoriteteve italiane dhe shqiptare, ku sekuestruan 3.5 ton drogë. Kolegja Alba Kepi do të na informojë nga Roma për detajet e këtij operacioni. Alba, të përshëndes, çfarë kanë thënë deri tani autoritetet? Në fakt, vetëm pak sekonda më parë kam ngritur dhe të gjitha detajet e këtij operacioni. Është një nga operacionet më të rëndësishme të kryera mes autoriteteve shqiptare dhe antimafjas italiane. Është një sekuestrim droge me vlerë 40 milion euro dhe një sekuestrim pasurie me 4 milion euro. Nga këto çka ka mundur të lexoj këto momente, se 25 persona italo-shqiptare janë arrestuar në tokën italiane dhe të tjerë në Vlorë, pra në Shqipëri. Është një operacion i koduar me emrin Kulmi, ka nisur hetimet në mars të 2017, ka vazhduar deri në 2019. Është vënë re se ka qenë një grup i organizuar i përbërë nga antar shqiptar dhe italian, të cilët trafikonin drogë përmes rrugës detare, por dhe rrugës toksore nga Shqipëria drejt Italisë. Është bërë i mundur ky operacion falë dhe si të thua zbardhjes apo konfesimit, rrëfimit që kanë bërë 2 të arrestuar, të cilët kanë vendosur të bashkëpunojnë me drejtësinë italiane, të cilët kanë zbardhur dhe detajet apo siç vepronte ky aktiviteti trafiku të drogës. Gjithashtu vjet re se gjatë këtij operacioni apo gjatë hetimeve të këtij operacioni janë arrestuar dhe 2 gra, të cilat transportonin nga Shqipëria drejt Italisë rreth 6 kg marijuanë. Janë arrestuar dhe një çift nga Bari, një çift italian nga Bari, të cilët në bordin e një kamperi, pra të një furgoni, kanë transportuar rreth 800 kg marijuanë. Pra janë shumë detaje, por dua të nënvizoj që ka ndihmuar mjaft në këtë operacion dhe një operacion i mëparshëm i koduar shefi, të cilët autoritetet antimafjase italiane e cilësojnë shumë herë si një nga operacionet pikat kulminante që dëshmojnë trafikun e madh të drogës midis Shqipërisë dhe Italisë. Pra është një operacion i cili sa ka zbardhur detajet që pak minuta më pas do t'i përcjellim edhe me redaksin Ora. E qartë. Alba, faleminderit për detajet. Në kaq sikur se thash, është një bashkëpunim mes 2 policive për punën që ka bërë policia shqiptare. Do të na informoj më shumë kolegu Besar Baraktaraj. Besar, të përshëndes, cilat janë të dhënat të bëra publike nga pala shqiptare? Mirë, nuk e di nëse dëgjoj me kolegun Besar, më dëgjon? Po gjoj, përshëndetje. Cilat kanë qenë detajet, po thoja, nga pala shqiptare sa i përket superaksionit mes 2 policive që çoi në arrestimin e kësaj bande? Në bashkëpunim dhe me strukturat italiane në Shqipëri bëhet e ditur nga pala shqiptare që janë arrestuar 10 persona. Operacioni i shtrirë në 2 qytete, kryesisht në qytetin e Tiranës dhe në qytetin e Vlorës. Operacioni ka patur një shtrirje më të madhe në Vlorë, ku kemi 7 persona të arrestuar, ndërsa 3 të tjerë janë ndaluar në kryeqytet. Sipas këtyre hetimeve bëhet e ditur që deri më tani janë sekuestruar disa pasuri të këtyre personave të cilët janë vënë në pranga. Sipas burimeve bëhet e ditur që është sekuestruar një gomone me gjatësi 7 deri në 8 metër me 2 motor të fuqishëm që ishte përdorur nga grupi i strukturuar kriminal referuar dhe burimeve të policisë. Ndërkohë, në fakt, pasuritë të tjera të sekuestruara janë 15 apartamente, një sipërfaqe toke dhe 7 autovetura. Të paktën këto janë bilanci i operacionit të realizuar nga pala shqiptare në bashkëpunim dhe me palën italiane. Ndërkohë, hetimet për këtë operacion dhe finalizimin e këtij operacionit, përgjimet të cilët janë kryer gjatë gjithë kohë kanë nisur. Mirë, sa duket e kam humbur lidhjen me kolegun Besar Baraktari, do të ndjekim ndërkaq një konferencë të përbashkët për media të 2 policive sa i përket këtij superaksioni. Buongiorno a tutti, sono il procuratore distrettuale di Bari, ancora per pochi giorni.
Voglio sottolineare questo, nella società globalizzata che caratterizza i nostri tempi, anche la criminalità si muove come un fiume in piena che inonda delle aree geografiche e via via lungo il percorso allaccia relazioni, si avvale di contributi anche di criminali locali per potenziare i risultati dei propri traffici. La direzione distrettuale antimafia di Bari ha da tempo compreso che alcune forme di criminalità organizzata utilizzavano le sponde adriatiche della regione per trafficare droghe, soprattutto marijuana, hashish, ma anche cocaina. I policisë shtetit zoti Veliu, ndërsa pamjet paracesin edhe pjesën questo tipo di criminalità che, tra virgolette, ripeto, possiamo definire globalizzata perché si avvale anche di manovalanza locale di etnia diversa da quella del gruppo che guida queste operazioni, ha capito, dicevo, la DDA di Bari, che occorreva in qualche modo globalizzare anche le indagini. Mirë, do të ecim më tej me edicionin informativ duke mbetur tek narkotrafiku. 2 shtetas kanë rënë pranga dhe policisë për kultivim droge, ndërsa 1/3 është proceduar penalisht në gjendje të lirë nga policia e Tepelenës. Në pranga u vu një 23 vjeçar dhe një tjetër 40 vjeçar, ndërsa një moshuar është vënë në hetim. 3 personat që policia identifikon vetëm me iniciale kishin kultivuar bim narkotike në oborret e banesave të tyre. Policia e Shkodrës thotë se ka ndaluar autorin e dyshuar të atentatit ndaj Fation Harushës, djalit të Xhaxhait, deputetit socialist Luan Harusha. Në pranga është vënë në shtetasi me inicialet GP, 33 vjeç, banues në lagjen Mark Lula në Shkodër, i cili ka thyer masën e sigurisë arrest në shtëpi. Ai dyshohet se sulmoi 30 vjeçarin me armë, teksa udhëtonte me makinën e tij në fshatin Vukatan, ndërkaq që vijojnë hetimet për zbardhjen e plotë të këtij rasti. Pesë persone janë arrestuar nga policia në Korçë dhe në Pogradec duke transportuar 18 emigrant paligjshëm kundrejt pagesave që shkonin deri në 1.000 euro. 3 të rinj nga Laçi u kapën fshatin Zëmblak, ndërsa me 3 automjete 15 emigrant po niseshin drejt Tiranës. Sipas dëshmive në policia, ata do të merrnin klandestinëve nga 1.000 euro për person. Ndërkaq, Pogradec u kapën 2 individë të tjerë që transportonin 3 emigrant drejt kryeqytetit. Vendet e BE-s kanë identifikuar një listë me 15 vende të sigurta të botës për cilat nuk do të ketë kufizime në udhëtime. Shqipëria dhe vendet e tjera shqipolse në rajon janë përjashtuar nga lista për shkak të situatës së përkeqësuar në javët e fundit. Shtetasit nga Shqipëria pritet të mos lejohen të hyjnë lirisht në vendet e Bashkimit Evropian të mërkurën, kur Unioni do të hap kufijtë e vet me jashtë pas izolimit disa mujor prej pandemisë. Një listë e përpiluar nga vendet anëtare sanksionon se vetëm 14 shtete jashtë BE-s do të kenë të drejtë lëvizje të rregullt drejt destinacioneve europiane pas datës 1 korrik. Mes vendeve të Ballkanit Perëndimor, aktualisht rezultojnë vetëm Malizi dhe Serbia, ndërkohë që Tirana, Shkupi dhe Prishtina janë lënë jashtë për shkak të ecurisë epidemiologjike me Covidin. Për këto vende, secili shteti BE-s mund të vendosë në mënyrë sovrane për kufijtë e vet. Mes 14 vendeve të sigurta, me të cilat do të lejohen vizitat në kryeqytetet europiane për qëllime turizmi, janë shtetasit nga Australia, Kanadaja, Japonia, Korea e Jugut, Zelanda e Re, Tajlanda, Gjeorgjia, Maroku, Ruanda, Tunizia dhe Uruguay në Amerikën Latine. Në listën që kam mbështeten paraprakë të vendeve anëtare, është lënë hapur mundësia edhe për Kinën, por vetëm se kjo e fundit heq reciprokisht kufizimet e tanishme për udhëtarët nga BE-ja. Deri në marrëveshjen e Brexitit, shtetasit britanik do të mund të udhëtojnë drejt vendeve të Bashkimit Evropian, ndërsa
ndërsa për qytetarët e Shteteve të Bashkuara të Amerikës, Brazilit dhe Rusisë janë ndaluar udhëtimet drejt Unionit për arsye të shëndetit publik. Europa numëron rreth 2,5 milionë raste të infeksioneve me koronavirus, nga 10 milionë që raportojnë në të gjithë botën. Drejtuesi i Organizatës Botërore të Shëndetësisë, Tedros Adhanom, tha të hënën se politizimi i Covid-19 po shkakton përçarje mes vendeve dhe po dëmton kontrollin efektiv të pandemisë. Pyetja kritike që çdo kom duhet i shtrojë vetes në muajt që vijnë është si jetohet me virusin. Të gjithë duam që kjo të mbarojë për të vazhduar jetën, por realiteti i hidhur është se nuk kemi as pak afër mbarimit dhe me gjithë progresin e arritur, pandemia aktualisht po përshpejtohet. Më shumë se 500.000 persona nuk i kanë mbijetuar dot infeksionit të Covid-it të ri. Gjysma e viktimave në vetëm 4 shtete si SBA-ja, Brazili, Britania e Madhe dhe Italia. Tre viktima dhe 69 raste të reja janë shtuar bilancit negativ të shkaktuar nga Covid-19 në Shqipëri. Tirana vion të mbaj vendin e parë me 23 raste infektimesh, ndërsa në spital ndodhen të shtruar 79 qytetarë. Janë kryer 371 testime për të dyshuar të prekur me Covid-19, nga të cilat janë konfirmuar pozitiv 69 raste. Shpërndarja gjeografike e tyre është si vijon: 23 raste në Tiranë, nga 10 raste në Durrës, Krujë, 6 në Vlorë, 5 në Matë, nga 4 raste në Kurbin, Kamës, nga 2 raste në Shkodër, Fier, Kavaj, 1 rast në Lushnjë. Vijon të ketë shtrime në spitalin infektiv. Aktualisht po trajtohen 79 pacient, 7 prej tyre në terapi intensive dhe 3 janë të intubuar. Fatkeqësisht, me gjithë përpjekjet e stafit mjekësor, 3 qytetarë kanë humbur betejën me Covid-19 në 24 orët e fundit. Një 44 vjeçare nga Durrësi, një pacient 71 vjeçar nga Tirana dhe një pacient 85 vjeçar gjithashtu nga Tirana. Të 3 pacientët kishin disa sëmundje pashshoqëruese dhe nuk kanë mundur të mbijetojnë për shkak të rëndimit të gjendjes shëndetësore, pavarësisht trajtimit intensiv nga stafi mjekësor. Koronavirusi vion të prapet edhe në institucione. Në Lezhë, sipas burimeve, është konfirmuar e prekur një edukatore. Detajet do të na i përcjell kolegu Elvis Sila. Elvis, përshëndes, për çfarë kopshti bëhet fjalë konkretisht dhe si paraqitet situata në tërësi? Ju përshëndes nga Lezhë Gjoj. Në fakt bëhet fjalë për një edukatore të kopshtit numër 3 në lagjën Skënderbeg të qytetit të Lezhës, e cila ka rezultuar pozitive ndaj Covid-19 pas testimit që është bërë ditën e djeshme. Menjëherë është mbyllur kopshti këtu në lagjën Skënderbeg, si dhe është bërë dezinfektimi i tij, ndërsa duhet theksuar fakti se jo është marrë tamponi edhe punonjësve të tjerë të këtij kopshti, por fatmirësisht në këtë periudhë nuk ka patur frekuentim të lartë nga ana e fëmijëve, duke qenë se është një kohë verë dhe periudhë pandemie dhe frekuentimi pra nuk ka qenë shumë i madh në këtë kopshт. Ndërsa duhet theksuar se kjo fletase në fjalë pra edukatorja e kopshtit është infektuar nga vajza e saj e cila ka rezultuar mbartëse e virusit pak kohë më parë. E qartë. Elvis, faleminderit për lidhjen direkte. Faleminderit dhe juve. Kaq në të gjitha shkollat tashmë po shpërndahen dëftesat e vitit që sapo u mbyll, por kur do të rifillojë viti i ri shkollor dhe si do të nisej, përgjigjen do të përpiqemi ta marrim nga një komunikim live me kolegen Angela Celibashi në terren. Angela, të përshëndet, çfarë pritet ndodh gjatë vitit të ardhshëm arsimor? Përshëndetje Gjoj, në fakt ashtu si çdo vit Ministria e Arsimit edhe për këtë vit ka përcaktuar që në shkurt fillimin e shkollave në datën 14 shtator, por gjithsesi kjo datë u përcaktua përpara shpërthimit të pandemisë së koronavirusit në vendin tonë. E për këtë arsye, Ministria e Arsimit do të vlerësojë situatën pandemike në vendin tonë për të vendosur nëse do të jetë kjo data përfundimtare e fillimit të shkollës apo cilat masa do të merren
gjatë zhvillimit të procesit mësimor në fillimin e ri të periudhës mësimore. Gjithsesi do të pritet dhe do të shihet në fakt se si do të jetë e gjithë situata pandemike në vendin tonë, siç e thash, për të vlerësuar kështu edhe një herë rifillimin e vitit shkollor. Ndërsa sa i përket edhe shpërndarjes së dëftesave, ato kanë nisur të shpërndahen që prej ditës së djeshme në kryeqytet, në përshkollat e kryeqytetit, dhe ka një vlerësim të përcaktuar sa i përket 3 periudhave të zhvillimit të mësimit. Përjashtim deri diku ka bërë periudha e zhvillimit të mësimit online, ku nxënësit janë vlerësuar për pjesëmarrjen që kanë patur dhe për angazhimin që kanë patur gjatë periudhës së zhvillimit të mësimit online, pjesëmarrje e cila ka ndikuar me një notë tek nxënësit në vlerësimin përfundimtar. Pra edhe një herë vlerësimin kryesor e kanë patur 2 periudhat e para të zhvillimit të procesit mësimor, ndërsa periudha e fundit, e cila përkon edhe me përhapjen e pandemisë në vendin tonë, sigurisht që ka ndikim me një notë tek nxënësit të cilët kanë marrë pjesë në mësimin online dhe janë angazhuar. E qartë, Angela, faleminderit për lidhjen direkte. Eci më tej, punimet për bulevardin e ri të Sarandës po ndikojnë në ndotjen e plazhit të ri në qytetin bregdetar. Kolegja Angela Lushkaj do të na sjellë edhe shqetësimin e pushuesve. Angela, të përshëndes, çfarë po ndodh konkretisht? Përshëndetje, Gjoj. Ditë pas dite, Sarandës po i rikthehet panorama e saj e zakonte, verës, pushues, turistë e qytetar po popullojnë plazhet, por sidoqoftë ata kanë shqetësimet e tyre. Bëhet fjalë për ndotjen e ujit të detit. Ndotje kjo e cila vjen nga punimet në bulevard, pak ditë më parë tu ka pasur një incident ku janë dëmtuar tubacionet e urave të zeza. Ura të zeza të këmbulluara aty, më pas janë derdhur në det, çfarë ka bërë edhe ndotjen e detit. Por nuk është vetëm kjo, pasi anijet të cilat ankorohen anës detit, apërsia me portin apo lokalet buzdetit kanë bërë që gjithashtu të ndikojnë në ndotjen e detit. Qytetarët shprehen të shqetësuar për këtë fakt, duke pasur edhe shqetësimin më të madh për fëmijët, të cilët janë të shumtë në numër dhe rrezikun që u kanoset atyre për ndonjë infeksion të mundshëm. Gjithsesi, Gjoj, kjo nuk ka bërë që qytetarët i largohen plazhit. Javë pas jave kemi një popullim ndjeshëm më të madh dhe jo vetëm në fundjavë, siç ishim në ditët e kaluara, por edhe në fillim jave tashmë kemi shumë qytetarë të cilët frekuentojnë plazhet për shkak të I ka bërë kjo tur operatorët disi më optimist? Sigurisht që po. Kemi pasur në fundjavë, Gjoj, edhe shumë qytetarë nga Kosova këtë fundjavë, qytetarë prapë nga Tirana, pushues të cilët po zgjerohet harta e pushuesve javë pas jave. Këta pushues kryesisht preferojnë Ksamilin, pasi siç kemi thënë edhe më parë, për shkak të punimeve në lungomaren e qytetit, hapësira e plazheve në Sarandë këtë vit është e kufizuar dhe frekuentohet kryesisht vetëm nga qytetarët këtu, ndërsa për gjithë pushuesit, duke se destinacioni për plazh këtë vit është Ksamili. E qartë, Angela, të falenderoj për raportimin, le të shpresojmë se trendi do të jetë pozitiv, por natyrisht duke u mbrojtur edhe nga virusi. Mund të mbarë. Teksa bota po përballet ndërkaq me pandeminë e koronavirusit, shkencëtarët japin alarmin se një tjetër virozë, pikërisht ajo e gripit të derrave, ka potencialin të infektojë popullatën e gjerë. Shkencëtarët kinezë kanë zbuluar një lloj virusi të ri që ka mundësinë të transmetohet nga derrat te njeriu, duke rrezikuar shëndetin publik dhe përhapjen e sëmundjes nëpër botë. Mikroorganizmi është gjetur te derrat që rriten në Kinë, fal punës së shkencëtarëve të Universitetit Agrar të Pekinit dhe të Shandongut, dhe ka ngjashmëri me gripin e derrave të njohur si H1N1, që shkaktoi një epidemi të përgjithshme në vitin 2009. Rreth 30.000 analiza të kryera në territoret ndryshme të provincave kineze mes viteve 2011 dhe 2018 tregojnë se virusi vijon të pësojë mutacione gjenetike. Këto ndryshime aktualisht të lejojnë infeksionin që të përçohet mes kafshëve, por në studimin e tyre të paraqitur para Akademisë Amerikane të Shkencave, shkencëtarët kinezë paralajmërojnë se me kohën dhe për shkak të prezencës së gjeneve të caktuara, sëmundja ka prirjen të përshtatet për të përhapur nga njeriu te njeriu. Mësohet se 10% e punonjësve në territoret kineze të derrave janë tani bartës të patogjenit të ri pasardhës të H1N1-shit, kryesisht moshat 18 dhe 35 vjeç, ndërsa nga analizat e gjakut del se deri 4% e popullatës së përgjithshme është ekspozuar ndaj infeksionit. Virusi, sipas shkencëtarëve, kapet dhe shumëzohet në qelizat e organeve të frymëmarrjes, por nuk kurohet me vaksinat aktuale kundër gripit. Pandemia e gripit të derrit në 2009
zgjati për një periudhë 19 mujore dhe dyshoi se infektoi mbi 1 miliard njerëz e u mori jetën 18.000 të tjerëve, bazuar në shifrat e OBSH-s. Rreziku për një pandemi të re gripi vjen në kohën kur bota ende nuk e ka lënë pas kërcënimin e koronavirusit të ri, që deri tani ka vrarë mbi gjysmë milion persona në mban globit. Teksa BE-ja po përballet me vështirësi të mëdha për shkak të krizës ekonomike, Gjermania